Hi everyone, my name is Fiola Raifi and I come from the Republic of Kosovo. Currently I'm studying at American College of Thessaloniki in Greece and I'm done with my first year of studies in International Relations Concentration in Diplomacy. I'm very pleased and honored to be part of the first Global Model United Nations. Enjoy the video as well as the conference. See you! Zakonisht cilëshohëm prej shkollës, përgatitëm për të punuar punën që e bëj për çdo ditë pas orëve të mësimit. Prej që kam filluar të angazhohem me këtë punë, jam shkëputur nga jeta normale, por jam shkëputur edhe nga shoqëria. Unë, si fëmijë 17 vjeçar, për shkak të kushteve të rënda ekonomike, jam detyruar të mirë me këtë lloj tregtie dhe të punoj tër ditën në parrugë të qytetit, ditën dhe natën deri në orët e vona. Kur moshëtarët dolin në kafiqa e pin kafe, unë shërbej fora. Gjatë këtyre ditëve të ftofta dimri, kam pengesat e shumëta, ku shpesh më ndodh me njërës shumë e që besa edhe me mdo këshiju shpesh. Unë qysh në moshë e 9-veqare kam filluar të angazhohem me këtë punë. Unë si gjithë moshatarët e mi, kam dëshirë që të argëtohem ose të mirëm me ndonjë aktivitet e lirë. Por, shkollën që shko mujtë e ko mojtë, ndoshta edhe profesorat më koptojnë, e ma lecojnë punën se e din që është e vështirë me punu e me mësu. Shumë herë kam qenë ofër që ta braktis shkollimin, mirë po falë shoqërisë time të cilët më kanë dhënë një mbështetje të vazhdueshme dhe mbi të gjitha ato vështërsi që kalova, më në fund ende jam në bankat e shkollës. Por shpresoj që në të ardhmen do të vinë ditë më të mira për mua dhe të jem i barabartë me gjithë moshatarët e mi.